Përshëndetje nga një vlog tjetër, unë jam Angela për të gjithë ju që po i shihni videot e mia për herë të parë. Unë sapo kam ardhur në shtëpi, sot është ditë e enjte edhe unë nuk kam xhiruar fare, kam një javë që nuk xhiroj fare sepse kam pasur disa punë të mia, edhe nuk kam pasur mundësinë as humorin që të ri edhe të regjistroj. Sot thash është dita edhe duke qenë se disa gjëra i kam mbyllur, kisha mundësinë që të dilja, të mbaroja disa punë të mia, edhe do merja disa gjëra, disa ushqime, duke qenë se të shtunën kam ftuar në fakt për drek kushërirën e Xhesit bashkë me vajzat e saj, edhe do vinë këtu tek unë. Edhe duke qenë se ato janë të vogla edhe kanë qef, me që jemi dhe në këtë sezonin tani të hënën është 1 dhjetor, kështu që po vjen dhjetori për 3 ditë, edhe mendova të marr nga një gjë të vogël atyre edhe çfarë ushqimesh do përgatis. Kam menduar disa gjëra të interesante, duke qenë se nuk e di se çfarë han. Në mos ka ndonjë gjë që nuk ju bën mirë apo nuk e preferojnë, e pyeta mamin e tyre dhe më thanë që s'ka nga këto lloj problemesh, kështu që kam menduar të bëj disa gjëra të lezetshme, por do ja u tregojmë nesër kur të fillojmë pak me përgatitjen e ëmbëlsirës që do e bëj nesër, dhe disa gjëra të tjera do t'i bëjmë ditën e shtunë para se të vinë për drek. Tani po filloj t'ju tregoj gjërat që unë mora. Këtu tek lagja mora disa qep të njoma, sepse nuk e di më erdhi ai nepsi që të ha noodles, duke qenë se kam atje disa noodles që i kam marrë nga Greqia, dhe pash një recetë në Pinterest që bëheshe me qep të njoma, po donte edhe salcë soje të cilën nuk e kam, por do i bëj me chili flakes, se dua t'i kem çik pikante. Nuk i do as me mish as me lloj gjëje tjetër, mjafton të kenë atë salcën pikante që unë vdes për pikantet. Mora këtë qepët e njoma dhe kjo gruaja tek lagja që i shet, po qeshte me mua se nga që unë gjithmonë marr pak perime ose fruta, duke qenë se janë vetëm, edhe më prishen nëse marr më shumë, edhe po qeshte sepse këto qepët e njoma shkuan vetëm 100 lekë. Është për qeshur, po çfarë të bëj, ti marr edhe të më prishën kot, nuk ja vlen. Shkova tek Pro Natura që është tek rruga e Selvis dhe mora këtë kosin grek, nuk e mora pa laktozë kësaj radhe, por e mora me 0% yndyrë. Mora këtë, ky është i preferuari im edhe është shumë i mirë. Tjetër çfarë mora? Mora një krem djathi, duke qenë se do bëj një recetë goxha interesante që nuk e di nëse keni parë tani vërdall në rrjetet sociale që bëhet me krem djathi, dhe mora këtu, e tani që po kujtohem, nuk ka marrë krakersat që më duhen për këto, por do ta shikojmë se çfarë do bëjmë. Mora këtë kremin e djathit. Mora një letër fure sepse më ishte mbaruar dhe nuk e di çfarë ngjyre është, sepse kam shumë qejf kur është në ngjyrën kafe, ngjan më bukur në qenka e bardhë. Doja të ishte ngjyrë kafe sepse për recetat e Christmas tani që mund të bëj, ngjan më bukur letra kafe. Tani unë do nis përsëri të ushqehem shëndetshëm edhe të ushtrohem, sepse ndjej, domethënë u bë tani fiks një muaj, sot a dje, që unë nuk jam ushtruar, nuk kam bërë ushtrime fare në shtëpi. Edhe para se t'ikja në Finland isha shumë mirë sepse po bëja gati 4-5 herë në javë dhe ndihesha shumë mirë. Tani që nuk po bëj më, mua po më dhën shumë kurrizi. Nuk e di, kam shumë dhimbje duke qenë se unë përdor dhe shumë laptopin dhe ri shumë gjatë ulur, më ndikon shumë tek mesi, tek pjesa e shpinës. Dhe do filloj përsëri. Por mora një patatin San Carlo që është me paprika. Por këtë unë e çoj shumë gjatë, sepse nuk i ha për një herësh, ha shumë pak, sa për next, edhe është vetëm një gjë që nuk duhet, që unë bleva sot. Kisha marrë këtë trastën time me vete, edhe e mora. Do të merja një krem pana të ëmbël, për ëmbëlsirën që do bëjmë,
Por thash, duke qenë se do përgatisim edhe çokolada të ngrohta, siç kam filluar të përgatis, mora edhe këtë panën që ta kem për t'ia hedhur nga sipër. Domethënë dieta ime me një çokoladë nuk ka gjë, por hajt. Mora këtë këtu, duke qenë se ato të tjerat që janë paketime kartoni, po u hapën duhet t'i përdorësh për 3-4 ditë mbas. Kurse kjo është e mbyllur dhe ti përdor sa të duash. Kështu që mora këtë kremin pana. Mora një pana për pa laktozë, mora këtë për recetën që do bëj të shtunën. Mora këtë prosciutën që do bëjmë përsëri që na duhen për recetat e të shtunës. Mora pasta, i mora të shkurtra, duke qenë se spagetit janë pak të bezdishme për të vegjëlit edhe me zore i han. Kështu që mora këto të shkurtra, pene besoj se janë këto. Po, edhe janë më mirë për kalamaj, përse i han kollaj. Tjetër, mora një 5 foljat për recetat që do na duhet prap. Një djath për tost. Marr këtë pra pa laktozë, marr tek Pro Natura dhe janë shumë të mirë. Gjithashtu futa tek Konadi, sepse duke qenë se unë pjesën më të madhe të pajisjeve të pastiqerisë, kremat që kisha, ngjyrusa, i kam çuar në Finlandë dhe me për këtë ëmbëlsirin që kam menduar të bëj të shtunën, më duhej një ngjyrë kuqe ose jeshile. Tek Konadi nuk gjeta jeshile, por mora këtë të kuqe. Mora këtë të voçkle, por besoj se do jetë e mirë sepse siç i kanë produktet shumë të mira. Besoj se edhe kjo do ketë shumë pigmente dhe mjafton një pikë për t'i dhënë ngjyrën që duam. Tani, kur isha në Finland, që shkuam tek një restorant, te restoranti që tani punon Gjesi, kishin bërë një pure patateje me tartuf. Edhe ishte, nuk e di, çdo gjë ishte e shishme, por ajo pureja e patates me tartuf ishte gjëja më e mirë që kisha provuar ndonjëherë. Nuk e di se çfarë lloj shije aq të mirë i kishin dhënë, por Gjesi më tha që ata përdorin vaj tartufi dhe unë te Konadi nuk gjeta. Kështu që mora këtë shishen e vockël, që është tartuf salsa al tartufo bianco, është salt tartufi e bardhë. Nuk e di, inshallah nuk bëj pis. Zot çfarë arome. Më përpara kur i haja në pasta tartufin, nuk është se e preferoja shumë, por më besoni tek pureja e patates nëse i shtoni pak nga kjo salsa e tartufit, ose edhe nëse gjeni vaj tartufi, nuk e di, është gjëja më e mirë. Tjetër gjëja e fundit nga Pro Natura është ky qumshi që unë marr gjithmonë, që është pa laktozë, edhe është ky i parmalat. Tek Pro Natura është 2600-2700 lekë, kurse tek Konadi është 1000 lekë më shumë, ose them gati 2000 lekë më shumë. Tek Euronishi, shkova tek Toptani, ju mora vajzave nga këto fardelet, që shpresoj mos t'i kem thyer, se i kisha mbushur qesën plot. Ja, këto që janë me gold, edhe me ruaska, që janë për Christmas. Mora 3 nga këto. Edhe shpresoj që t'i pëlqejnë, edhe pse e di që i kanë qef këto gjëra. Këto ishin të gjitha gjërat që unë mora sot. Tani, çfarë do bëj unë? Do vendos në përvendet këto ushqimet, gjërat që kam marrë, dhe do ha drekën time. Nuk kam përgatitur asnjë gjë sepse kisha bër fasule. Çfarë bëj unë? Kur bëj fasule, bëj për 2 ditë. Por duke qenë se nuk i ha 2 ditë rresht, i kisha futur në frigorifer, i kam futur në frigorifer, edhe dje përgatita pilaf me fileto pule. Tani më ka ngelur edhe pak pilaf, edhe pak fasule, kështu që do t'i ngrofim ato dhe do t'i ham. Dhe më vonë do përgatisim noodlesat, sepse më kisha qef të përgatisja puren, por kur pasha atë video në Pinterest, më vajti mendja tani për noodles. Kështu që vazhdojmë, vendosim në përvende këto dhe ham drekën.
bashkë darkën, si që thash, do përgatisim këto noodlesat. Këto i mora në Greqi tek mami, edhe kam mbushur tenxhere me ujë. Do ta vëmë në gradën më të lartë që të na bëhet uji shpejt. Do t'i shtojmë, besoj se pa krip, sepse besoj se bëhen si makaronat. Dhe do përgatisim salcën. Tani nuk e di për sa minuta bëhen noodlesat, se si që thash, nuk kam bërë asnjëherë vetë, do me thënë që t'i përgatis salcat vetë, por i kam marrë nga to sa i këbo, më duke që quhen që janë ato tasat që janë të gatshme, që i hedh ujin e ngrohtë, edhe që bëhen noodlesat. T'ja vendos kapakun tenxheres që t'na bëhet shpejt, edhe tek receta që kam parë, na duhen hudhër. Do marr 2 thelpinj hudhër, do t'i presim imët, do marr qepet e njoma, do hedhim chili flakes, një pak fare sheqer, uthull, donte edhe salcën e sojës, të cilën unë nuk e kam, por ju nëse e keni në shtëpi shtojeni, dhe në fund këto erëzat, edhe do shtojmë noodlesat tek salca tek tigani, edhe do i kemi gati. Se si do na dalin, nuk e di, por besoj se do na dalin të mira. Unë mezi pres që t'i ha, edhe që kanë atë shijen pikante, vdes fare. Nga dita e dytë e këtij vlogut. Unë sapo kam bërë kafen time në këto finxhanët e kuq, të cilët si kisha përdorur fare gjatë gjithë vitit, por ja, vjen tani momenti për muajin dhjetor, afër festave të fundvitit, edhe është momenti i duhur për t'i përdorur këto finxhanët e kuq. Kam bërë një kafe turke që të them të drejtë kam disa ditë që nuk kam pirë. Nuk e di pse, por nëse unë nuk e pi kafen turke në mëngjes, pastaj gjatë ditës nuk është se kam më dëshirë që të pi kafe. Sot kemi një ditë përsëri të vrenjtur, me shi, edhe që nuk të jep shumë motivim për të bërë gjëra, por nuk e di, u bë kohë që unë nuk po merrem shumë me faqen time të ëmbëlsirave, që të përgatis receta të ndryshme, nuk e di se si është dukur juve, edhe pse kam qenë aktive në Instagram, kam postuar vlogjet, nëse të drejtën, siç i kam postuar këtu në YouTube, kam postuar edhe në Instagram, por më duket sikur më ka ikur ai fokusi nga videot e recetave që unë përgatisja në video vlogjesh të thjeshta. Edhe ndihem pak si keq sepse përgatitja e recetave dhe ëmbëlsirave është pasioni im edhe më pëlqen shumë që të merrem me to. Edhe sot vendosa, jo sot, fakt po e mendoja këtë ditë, edhe do përgatisim receta të ndryshme gjatë muajit dhjetor, ëmbëlsira të ndryshme, edhe pse unë nuk dua që t'i konsumoj shumë, vetëm sa t'i provojmë pak.
Do përgatisim receta të ndryshme, video të tjera të bukura, por po ju lë pak edhe Instagramin tim të ëmbëlsirave, jo Angela Lilo që ju e dini, por është ajo Chocolatiers Micro Home Bakery, që është për porosit e ëmbëlsirave për vajzat që janë në Finland. Unë nuk kam filluar akoma të marr porosit, sepse siç e dini jam akoma në Shqipëri, por së shpejti, shpresoj sa më shpejt që të shkoj në Finland, do filloj direkt të merrem, sepse është pasioni im dhe më pëlqen shumë dhe më bën të ndihem shumë mirë. Dhe që po thosha, sepse më ndërpren videon time, më morën në telefon, po flisja për pjesën e hapjes së faqes së ëmbëlsirave, kur e kam hapur në fillim, ka qenë gjatë karantinës në 2020, kemi bërë 5 vite në fakt që është hapur faqja ime, edhe nuk është se kam pasur shumë mbështetje nga njerëzit, më shumë kanë qenë disa kushërira të mia, 2-3 shoqet e ngushta, ndërsa shumë shoqe të tjera të cilat i konsideroja të afërta as nuk e merrnin mundimin të shpërndanin në story apo thjesht edhe me një like. Edhe kjo video që unë pash para ca ditësh në Instagram nga një vajzë huaj që fliste për sa i përket bizneseve që ne hapim edhe se sa mbështetje ne marrim nga njerëzit e afërt dhe se sa mbështetje ne marrim nga njerëz që nuk i njohin fare. Dhe vërtet është një gjë e vërtetë, domethënë edhe shumë vajza të tjera më shkruajtën kur unë e postova këtë në story, të cilat kishin ndjerë të njëjtën gjë, qoftë edhe me faqen në Instagram, qoftë edhe nëse ti s'ke biznes fare, por thjesht ke një pasion të cilën ti e ndan në Instagram apo në rrjetet e tjera sociale. Këtë unë e kam pasur në fakt edhe pa filluar me shitjen e ëmbëlsira, domethënë nuk është se kisha ndonjë mbështetje të madhe dhe të gjithë faqen brenda këtyre 5 viteve unë e kam ndërtuar vetë, pa pasur ndonjë mbështetje nga shumë njerëz të tjerë. Mbështetje shumë të madhe në fakt kam marrë gjatë kohës që punoja te Klani, kanë qenë shumë vajza atje gazetare, si për shembull Iva Kalemi ose Oliana Maloku, nuk e di kë tjetër, mos haroj, se s'po më vin tani dhe shumë në mendje, por këto të dyja kanë qenë shumë mbështetëse për ëmbëlsirat e mia, edhe gjithmonë më mbështesnin sa herë merrnin ëmbëlsira nga unë, i postonin në story, edhe jam shumë falendëruese sepse shumë njerëz më kanë njohur edhe nëpërmjet shpërndarjes që ato më kanë bërë. Ndërsa po flisja më shumë për sa i përket shoqërisë tonë të ngushtë, të cilët në përditshmëri duket sikur janë shumë të afërt me ne, duket sikur bëjnë shumë me ne, për ne, po kur vjen puna për të na mbështetur në pasionet tona apo siç thash, jo të kesh biznes, thjesht të kesh një faqe që ti ndan pasionin tënd, nuk e marrin këtë mbështetje dhe të vjen vërtet keq kur e shikon që më shumë mbështetje merr nga njerëz që nuk të njohin, sesa nga ata që ti ke quajtur miq. Dhe tani më duket në dhjetor bëj 5 vite që kam hapur Instagramin, që kam filluar me shpërndarjen e recetave të ndryshme. Në fillim nuk kam qenë shumë konsistente në postime, por gjithmonë faqja e ëmbëlsirave për mua ka qenë si një vend ku unë haroja çdo gjë tjetër, çdo lloj problemi apo stresi apo çdo lloj gjëje tjetër që unë kisha. Atje domethënë kisha talentin tim, kisha pasionin tim, edhe e humbja mendjen, më pëlqente shumë me ëmbëlsira që merresha me videot, edhe tani kam pasur raste që më kanë shkruar vajza të cilat kanë pasion të gatuajnë apo ëmbëlsira apo receta të ndryshme, se si t'ja nisin apo se si të hapin një faqe, si të bëhen foto, si të organizojnë postimet e tyre, dhe gjithmonë jam munduar që t'ju kthej përgjigje dhe t'ju jap domethënë këshilla, tamam siç unë kam bërë vetë. Çdo gjë duhet të niset nëse ju e keni pasion, mos i merrni fare përballë se çfarë ju thonë njerëzit, sepse unë kam pasur dhe nga ato, kam pasur dhe një njeri të afërt që më ka thënë, pse duhet të shikoj unë ty kur çfarë po bën ti, receta që i bëjnë të gjithë. Domethënë nuk e di niveli i mbështetjes që marrim nga njerëzit, por ju mos ndikoni fare nga këto njerëzit, ju bëni siç keni dëshirë.
një e fiksuar, isha duke fshirë oborin edhe u bëra qull, derisa shkova tani dhe u ndrova përsëri. Këtu ndërkohë kam patatet e zjera dhe kam këtë gjë këtu që t'i shtypim patatet për t'i bërë pure. Dhe gjithashtu unë puren e bëj me pak qumësht, do t'i hedh pak gjallë, do t'i hedh piper të si, pak piper të kuj, sepse e kam shumë qef, edhe një luk nga tartufi. Shpresoj të më dalë fiks, siç e kam ngrënë aty tek restoranti në Finland. Dhe të më pëlqej. Ndërkohë është zier edhe mishi i viçit, do ta kaloj në tigan me shumë pak vaj dhe t'ja vendosim pures së patates nga sipër. Dhe kjo do jetë dreka ime. Unë i përfundova që të gjitha punët, do ha drekën, do pushoj pak dhe më pas do bëjmë ëmbëlsirën për që na kemi gati për nesër. Ja, shikoni pak se sa kollaj shtypet patatja e zier me këtë veglën e guzhinës. E kemi gati. Do e ndezim pianurën përsëri, që më bë përsëri pis nga këto gjëra që përgatita tani. Ja si duket pjata ime, pureja e patates. Nuk e di pse u duk shumë kokra, por unë e shtypa mirë me atë dhe ishte kremoze. Ky është mishi i viçit që i dash një spuqe të lehtë me shumë fare pak vaj, sepse në pitares të parë që mishin e viçit e bënin me gjallë me shumë vaj edhe kuptoja që të merrja shumë kalori, kështu që e bëra me shumë pak vaj ulliri dhe duket shumë. Tani na bëf të mirë dhe shihemi për pak që të bëjmë në ëmbëlsirën që na duhet për nesër. Një reels për Instagramin që është kështu për të qeshur dhe shikoni pak. Përlyva gjithë vendin me çokoladë. Shikoni. Nuk e di. Nuk jam asnjëherë kaq e rrëmujaxhie, jo e rrëmujt, por sot shikoni pak. Nuk e di. Më rroft mua që
nga dita tjetër, jemi zgjuar herët sot, edhe unë kam veshur këtë kostumin sportiv që të ngjaj edhe më mirë në video, por edhe sepse do na vinë miq, siç e thash dhe dje, do na vinë ato mikeshat e vogla, edhe kam filluar nga përgatitjet. Në fakt unë s'kam bërë mëngjes akoma, tani i kam vendosur një tost, edhe besoj se është gati. T'ju tregoj pak se si doli, se e kam vënë këtu poshtë, se si doli brownie. Pavarësisht se nuk kam bërë asnjë lloj gjëje tjetër brownit, e kam lënë që të ftohet gjatë gjithë natës, e kam kthyer përmbys, edhe do bëjmë mënyrën se si e duam për Christmas. Ja se si e kam bërë. Do i bëj dhe një reels për Instagramin që ta bëjmë pak bukur, por unë po kërkoja për qese pasticcerie dhe kam ngelur pa qese pasticcerie dhe të gjitha kokat i kam çuar në Finland. Mirë që kisha këto 2 të vocklat, që nuk e di se çfarë do bëj me këto. Edhe çfarë bëjmë kur nuk kemi qese pasticcerie? Kemi këto qeset e letrave, që fusim dokumenta të ndryshme dhe na shërbejnë shumë mirë për të bërë format që dua me krem. Tani do vazhdoj shpejt që të bëj dhe videon e ëmbëlsirës, sepse dua që ta bëj pa ardhur vajzat, nga që dua ta kem për Instagram, dhe më pas kur ato të vinë do filloj me përgatitjet e drekës, sepse më thanë dje që Angel mos përgatit asnjë gjë, po sepse duam të ndihmojmë dhe ti bëjmë bashkë, kështu që do vinë që të treja. Njëra që voçkël është 3 vjeç e gjysmë 4, edhe do i fus në punë që të treja. Njëra do bëj makaronat, njëra do bëj picat në formë ylli ose bredhi, që unë nuk kam as forma, por do mundohemi që t'i presim me dorë. Dhe tjetër, çfarë do bëjmë? Ëmbëlsirën e kemi, dhe doja të bëj një recet me patate, por nuk jam e sigurt nëse ta bëj apo jo, por të shikojmë. Tani të vazhdoj shpejt të bëjmë ëmbëlsirën, edhe t'i vëm punë. Videon e ëmbëlsirës, shikoni pak këtu kam lënë një cop brownie dhe shikoni pak se sa e mirë, ka dalë shumë e shijshme, por po të jetë ngrohtë do jetë akoma dhe më e mirë, por duke qenë se unë lyva me atë kremin, i kam futur në frigorifer që të mpikset pak, edhe kur të vinë vajzat i ken gati. Kjo duket kështu. Unë e provova dhe ka dalë super. Tani këtu kam marrë 5 patate, të cilat do t'i lajmë, do t'i presim në feta të holla dhe do t'i sijim. Dhe mbas do t'i fusim në furrë, do t'i bëjmë një lloj kremi që e kam parë në Instagram dhe dalin shumë të shijshme. Dhe mbas do bëjmë makaronat edhe picat në formën e Christmas, nuk e di se si do t'i bëjmë me vajzat, sepse siç thash do t'i angazhoj, do t'i fus që t'i gatuajnë vetë edhe të kënaqen, sepse e di që We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light, while we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before, as they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. We're chasing snowflakes as they're falling down, and follow Rudolph all across the town. Që të kemi më lehtë duke qenë se s'kemi formën e bredhit të pemës. As yll nuk kemi, as jo s'kemi. Më keni gjetur pa përgatitur. Këtë që do të thona? Do më ndihmosh të tapën këtu apo do ham? Apo do e ham të gjithët? Provojmë njerëzi, do gatuajmë ne pa provuar? S'po i bëj me domate, me kështu, ja,
janë shpifura. Po, ti vendosi djathtin, unë I kam vendos sallamin. Po ti çfarë do bësh? Do bësh? Do bësh shikosh shumë haja. Hajde vendos edhe ti. Vendos këtu. Rajnë një të verdhëve, një kështu vetë. Që t'ja hedhim nga sipër. Iku asistenti e vogël, hëngri ajo dhe iku. Më kresori. Aj që pati ajo. Erdi asistentja, na mori ruazat e Kristnas. U që na ra kjo. Prit. Vendose prap. Shumë. Bravo, që po bëjmë tani? Po jemi me fes. Përpara se të fusim në furrë. Çfarë do bëjmë pas picave të vogla? Pizza rolls. Do bëjmë makaronat. Me çfarë do të bëjmë makaronat? Do bëjmë parat edhe fileto. Merë Alina të bëjmë gëzuar. Gëzuar, afroni. Gëzuar Alina. Gëzuar. Si ja.